Përshëndetje familjarë, miqë e dashamirës, unë jam shumë mirë, për fatë mirë s'ku pas asnjë lloj aksidenti, mos u shqetësoni, sepse shëndetja jam shumë mirë. Ju kërkoj shumë ndjesë që jeni shqetësu edhe faleminderit që jeni interesu, portalet duhet jenë më të kujdesshme, e sidomos të pjesa kur shkruajnë diçka të tillë, sepse shqetësojnë familjen dhe njerëzit, dashamirës, që janë gjithmonë pjesë e jotja. Portalet edhe pse kom të drejt pa dije për një shpifje të tillë, për momentin nuk ju marr me diçka të tillë, por më e rëndësishme ishte që sot të dal dhe t'ju tregoj që jam shumë mirë. Sot dola me një ditë tjetër, si çdo ditë cilën e kam me shumë punë, duke e bërë gati edhe emisionin dhe sezonin e re që do t'jem prej televizionat më të mëdha shqiptare. Kështu që prej me emeritonit, miru pafshim, uroj që jeni ma profesional dhe të keni kujdes mënyrën se si e transmetoni lajmin tek publiko. Ju du shumë, faleminderit shumë për interesimin dhe për gjithçka. Ju jam mirë, jam shumë mirë. Faleminderit.